Djali bënte përpjekje të jashtëzakonshme. Mbreti qeshte me historinë e mishit, të gjalpit dhe të qumshtit. Djali e çoi qenushin në shtëpi dhe qenushi u sul si plumb nga krahët e tij. Ai ishte qeni më i pastër dhe më i mirë në botë. Nëna e fshiu qenushin dhe tunte kokën për naivitetin e djalit të saj mendjelehtë. Ta lidhje me litar pas qafës dhe të thoje me ëmbëlsi: "Eja tek unë qenush", përsëriste djali me vete udhëzimin e nënës gjatë gjithë kohës. Të nesërmen, djali nuk e dinte që do t'i jepej sërish një kafshë. Kjo ishte dita e 4 dhe do krijonte historinë më qesharake. Ama ai vazhdonte me zellin e tij, duke shkuar te mbreti dhe duke i kërkuar detyrën e radhës. Porosia e mbretit kësaj radhe ishte që të merrte gomarin e tij dhe ta çonte në fermën e largët. "Kjo kafshë është kokfort si dreqi", i tha mbreti, "kështu që duhet të bësh kujdes. Nëse ti ja del mban, unë do të jap një monedhë ari." Gomari nuk dëshironte t'i lëvizte këmbët. Ai nuk donte të shkonte askund. Xhekut ju kujtua këshilla e nënës. Në verandë qëndronte Sajli, vajza që nuk buzëqeshte kurrë. Ajo ishte në karriken e saj dhe poshtë qëndronin fisnikët qesharak. Vajza as që dënjonte ta kthente kokën. Vajza dukej e pashpresë në festën e zhurmshme. Djali lidhi litarin në qafën e gomarit. Ai qëndronte shkëmb, i palëvizur. "Litari nuk po më ndihmon", mendoi djali, dhe në mendje i erdhi një zgjidhje gjeniale. Ta mbante hopa. Ai kishte një forcë të jashtëzakonshme. E hodhi gomarin në supe. Kafsha e gjor u lëriu nga e papritura dhe thundrat i ngriti lart. Ecte me ritëm i krusur, i skuqur.